Dhe do të kemi mundësi të analizojmë të gjithë të panoram me analistin politik, zotin me Mema, të cilin e kemi në një komunikim të drejt për drejt për Jetë Shqiptare. Zotin Mema, përshëndetje. Përshëndetje dhe ju. Faleminderit. Në fakt, përpara se Elona të nisë me pyetjen e parë, do doja që t'ju falenderojim vërtet që jeni zuar kaq herët. Ne jemi me 8 orë diferencë nga aty ku jetoni ju, kështu që e vlerësojmë shumë angazhimin dhe gjithë analizën që do të na sillni pas pak, kështu që faleminderit shumë në emër programit. Faleminderit, e vlerësojmë për të nisur dhe për të marrë një përshtypje të përgjithshme, zoti Mema, në lidhje me atë premtim që ka drejtuar zakonisht shumë vëmendje gjatë fushatës elektorale të zotit Trump, duke deklaruar se unë nuk nis luftra, unë i përfundoj ato dhe se nga ana tjetër ai është zotuar që do të mund të jap fund luftës në Ukrainë brenda 24 orëve. A janë të mundura të gjitha këto deklarata, mund të shihen si të realizueshme apo janë një retorike zoti Trump dhe a do të mundet që zgjidhja e tij të kënaq të gjitha anët, të gjitha palët në konflikt? Atëherë, së pari, sigurisht gjë që thuhen gjatë një fushate elektorale gjithmonë duhen lexuar dhe interpretuar me kujdes. Pra, përqëmërit nuk duhet jenë aq larta sa temi se se premtimit ja premtime. Nga ana tjetër, zoti Trump ka treguar që gjatë 4 vjeçare të parë kur ka qenë president, në fakt ka një rekord të mirë në aspektin e mos nisjes së luftrave. Pra, në përgjithësi, Shtetet e Bashkuara ishin të kanë angazhuar vetë zoti Trump, ka gjithmonë shumë i orientuar në aspektet e investimeve strategjike, investimeve të biznesit, financa e tjera tjera. Ka më pak preferencë për investime themi në ato që është kapital shkatërrues, që është kapitali që sjell lufta. Kështu në këtë kontekst u mendoj që zoti Trump e ka me seriozitet këtë çështje në përfundimin të konflikteve. Pyetja pasaj, dy pyetje tjera që bëti ju janë pak më të vështira. Pyetja e parë është a e ka i aftësinë për të përfunduar konfliktin midis Rusisë dhe Ukrainës? Nuk është tërësisht në dorën e tij, sigurisht ai mund të vësh shumë presion mbi Ukrainën, sepse është janë Shtetet e Bashkuara që e furnizojnë Ukrainën me fonde sigurisht edhe me armatime për luftën. Dhe sigurisht pastaj kemi edhe Rusinë që mund të jetë plotësisht e pakënaqur, ndoshta edhe me kushtet që mund të pranojë edhe Ukraina. Pra në këtë kontekst nuk është që është vetëm Shtetet e Bashkuara që janë edhe në dorën e tyre përfundimisht se çfarë do të ndodhë, por është e vërtetë që zoti Trump është i prirë temi për të dhënë fund konflikteve sesa për të filluar të konflikte. Kështu në këtë kontekst është pozitiv zhvillimi, por ndoshta jo nga pikpamja ukrainese që në këtë moment e shikon veten vet të humbur nëse do të ketë një marrëveshje dy palëshe. Pastaj pyetja juaj e fundit shumë shkurt është a do të jenë të gjithë parë të kënaqura? Jo, a priori kuptohet, nën kuptohet që në diplomaci, në zgjidhje diplomatike asnjë nga palët në fakt nuk do të jenë të kënaqura. Por shpresojmë që përfundimisht kemi një paqe të qëndrueshme nëse në fakt palët bien dakord për termat e paqes. Zoti Mema, unë do doja që të gjitha këto pika t'i trajtoni pak t'i shtjelloni më gjersisht përveç panoramës së përgjithshme duke u ndalur tek pikërisht tek kjo e fundit, sepse ka një kosto dhe asnjëherë dy vendet të cilat janë në luftë të mundet që të dalin të kënaqura. Po cilat mund të jenë këto kosto ose më saktë, cili mund të jetë skenari më i mundshëm që mund të sillte një zgjidhje për Ukrainën? Duket sikur planin e paqes e ka ofruar Italia, vetë Zelenski, Scholz, nga ana tjetër edhe Trump, Rusia synon të marrë ato 5 territoret e okupuara, Ukraina nga ana tjetër dëshiron të mos lëshojë asgjë, Krimea është kasus belli. Ju si e shihni, cili mund të ishte një skenar për zgjidhjen atje? Mos harrojmë këtu që ndoshta edhe një pjesë e diskutimit mund të jenë diskutime që na prekën ne në rajon, është ndikimi i Serbisë, pra e ardhmja e Bosnjës dhe Hercegovinës, pra ndikimi i serbëve në atë zonë, sigurisht edhe në Kosovë. Pra edhe këto nuk janë jashtë rrezës së diskutimit, do thoja unë, një marrëveshje të madhe midis Shteteve Bashkuara dhe Rusisë. Por nëse qëndrojmë gusht dhe vetëm tek çështja e Ukrainës, sigurisht për dy palët, si për Rusinë dhe për Ukrainën, ka temi përqëmi të ndryshme. Nga pikpamja e Rusisë, ajo që minimum që kërkohet është një kontrol i tërësisht i Krimes, si kushtë edhe 4 rajoneve që tashme i ka pjesërisht në kontrol Rusia, dhe pastaj ndoshta edhe një afërmim nga ana e Ukrainës, autoritetet të Kievit, që nuk do të jenë antarë të NATO-s. Tani,
Pra është e qartë nga pikpamja e Rusisë se çfarë do të kërkojnë ato minimumi i kërkesave të tyre. Pyetja bëhet më e vështirë pak për çështën e Ukrainës, sepse edhe një herë tjetër sigurisht asnjëherë nuk dëshiron të lëshojë territore, por është e qartë që nëse do të kemi një paqe, edhe këtu edhe disa të zotë Trump ka qenë qartë që nuk duam një plan për fitim, për fitore, duam një plan për paqen. Dhe plani për paqen nuk kupton dhe dorëzimin e territoreve. Minimumi këtu unë do të thoja për Ukrainën do të ishte në shkëmbim të Krimes dhe ndoshta një pjesë të këtyre territoreve që tashmë Rusia i ka nën kontroll, do të ishte një lloj marrëveshje dy palëshe midis së bashkuara dhe Ukrainës, e ngjashme të që së bashkuara kanë me Taiwanin ose me Japoninë, ku ka një lloj garancie sigurie midis dy shteteve. Pra jo një antarësim i Ukrainës në NATO, që mund të jetë papranueshme themi për Rusinë, por një marrëveshje midis Shtetet Bashkuara dhe Ukrainës në këtë kontekst për të dhënë një lloj sigurie Ukrainës atë që nuk e ka. Por unë edhe këtë shikoj pak të vështirë sepse mendoj që është minimumi i asaj që Ukraina do të pranonte. Mos harrojmë që kjo ka qenë një parashtyve gjithashtu që Ukraina gjithashtu ka pushtuar territore ruse sepse ka paraprirë në një moment të dytë kur do të ketë negociata diplomatike për një paqe midis dy shteteve dhe shpresa ka qenë për të shkëmbyer territore ruse me territore ukrainase. Dhe nëse shikojmë me kujdes çfarë po ndodh aktualisht, Rusia bashkë me forcat të Koreas së Veriut janë në prag të një mësimi të madhe rreth 50,000 ushtar rus të Koreanë Veriore për të hequr jashtë territorit rus ukrainasit. Kjo bëhet qëllimisht që Ukraina mos të ketë asnjë lloj temi karte në dorë për kërkuar shkëmbime midis territore ruse, territore ukrainase. Kështu që duket sikur zgjidhja që kërkon Trump të jap për 24 orë duket shumë e vështirë. Megjithatë më bëri shumë përshtypje ajo që përmendët pak më herët zoti Mema, apo ju lash që të mbaronit argumentin tuaj që kishte të bënte me zhurmën edhe valët e këtij guri që është hedhur në ujë edhe që mund të ndihen deri në Ballkan, e veçanërisht në raportin me Serbisë dhe Kosovës, si dhe sa mund të ndikojë? Jo, unë mendoj që ndikon goxha, sepse këto diskutime dhe debate, negociata diplomatike, asnjëherë nuk janë dy paqe, asnjëherë nuk janë vetëm në një bisedim të në terrenin rus-ukrainës. Rusia, sidomos në këtë kontekst, nëse mundi besohet edhe faktit që Putini gjithmonë ka menaxhuar të manipulojnë ndoshta një fjalë shumë e fortë për të ose të imponohet zoti Trump. Në mënyra të veçanta, mos harrojmë takimin e Helsinki për shkak të para disa vitesh gjatë temës së parë të zotit Trump. Edhe pra frika kur e mendoj pak, ndoshta nuk kam asgjë aktuale për të menduar se çfarë mund ndodhet, por një shkëmbim territorial që themi mund bëjmë dakord ose një imponim i asociacionit për Kosovën në shkëmbim të një asnjë paqe, por një normalizimi midis Rusisë, midis Serbisë dhe Kosovës. Mund kemi të bëjmë një precedent, thoni ju, zoti Mema? Pra e që mund të ndodhë me Ukrajinën edhe me Rusinë, mund të bëjmë një loj precedence dhe për Serbinë me Kosovën, po thoni? Po, janë dy elemente, se para, dim që para 4 vitesh, propozimi shkëmbimit territorial u bë, sigurisht një diskutim që u bë nga palat shqiptare, përfshirë këtu zoti Rama, zoti Taçi dhe zoti Vučić, që kishe një diskutim për shkëmbim territorial, dhe u mbështet pastaj nga administrata e zoti Trump. Por me qenë se këto diskutime ka qenë të hapura një herë, nuk është e pamendueshme që të rihapen sërish. Sidomos kur mendohet që disa personave kyç në atë kohë, siç janë për shembull zoti Grenell, do të jenë sërish në sferën e temi e diskutimeve me zotin Trump. Përsëri, pra, këto skenarë që për interesat shqiptare mund të jenë problematike, janë problematike përsëri në këtë moment të dytë. Mos harrojmë gjithashtu që në atë moment pra në termin e parë zotit Trump, zoti Grenell fabrikoi në mënyrë artificiale plotësisht një puç shteti, do thoja unë, ku eliminoi dhe ra qeveria Kurti, fabrikoi dhe zhurmën që do të tërhiqeshin forca amerikane nga KFOR-i, nga Kosova, dhe si rezultat pastaj ra edhe qeveria Kurti. Pra, të gjitha këto janë pjesë e këtyre presioneve që bëhen. Mos harrojmë që Rusia nuk kërkon vetëm ndikimin në Ukrainë. Rusia kërkon ndikim në Evropë në përgjithësi. Dhe në Evropë
ka, si thosh, gurin kryesor për të krijuar një lloj impakti të politikës ruse në rajon, është gjithmonë faktori serb. Më duket sikur është kafshata më vogël e Europa për Rusinë. Zoti Memam, duket sikur synon më shumë, sikur synon që të kthehet një faktor shumë të rëndësishëm global. Të paktën kjo përshtypje, kjo qasje vjen tek ne. Mendoj që në rastin e Rusisë duhet të shtish këmbë sa e ke Jorganin ndoshta. Mos harrojmë që Rusia një farë mënyre ka rënë pak, sidomos edhe në marrëdhënie me Kinën, është Kina tashmë temi faktori kryesor me ambicie globale. Ambicet paktën për momentin të Rusisë janë në ndoshta në Evropën lindore dhe përfshirë dhe Ballkanin, që historikisht ka pasur gjithmonë dëshirë për të pasur një ndikim. Për te këtyre rajoneve do të jetë e vështirë për Rusinë të ketë ndikim, sepse bie pasaj përlesh me interesat kineze, flasim këtu për Azinë Qendrore ose për në vendet tjera temi të botës. Që për momentin unë do të sugjeroja që ndosha impakti më i madh rus do të ndihet më shumë në Evropën lindore dhe në Ballkanin Perëndimor. Me qëta të praj, sa në të kone, kjo duket një parashikim gjithësi o gurzi dhe për të rikëtër për sëri të kë Rusia dhe të kë ndikimi që administrata e Donald Trump mund të ketë në lidhje me normalizimin e marrëdhënieve konfliktuale, Washington Post ka raportuar se zhvilluar një telefonat midis presidentit Trump dhe Vladimir Putin, nëse kjo është realizuar dhe është bërë mundur, sepse zyrtarisht nuk është konfirmuar, sa gjasa ka që ata të kenë nisur negociatat dhe letemi realizimin e një plani për një letemi paqe të mundshme dhe marveshe në rajonin. Me aqë me informacion që unë kam, diskutimi ka qenë se pari për të folur me një e tjetën, dhe dyta ka qenë një kërkes nga zotë Trump për mos të përshkallëzuar konfliktin në Ukrajin për te temi gjendjes aktuale. Kjo sigurisht përjashton çdo veprim që Rusia mund të ndërmarrë territoret ruse. Prandaj, sa që të shohim ne në 2 muajt e ardhshme, do të jetë më shumë një përqendrim në temin në largimin e forcave ukrainase nga Rusia. Këtu do të përqendrohet më shumë Rusia dhe konsolidimi i temi fitimeve territoriale që aktualisht ka në Ukrainën lindore. Por mendoj që zoti Putin në një farë mënyrë do t'i japi mundësinë zotit Trump, sepse edhe vetë dëshiron që tregohet që është bashkëpunues në këtë kontekst, sepse i lëvërdis që të ngri konfliktin aty ku e ka aktualisht me Ukrainën dhe katë territoret dhe me largimin e forcave ukrainase nga territori rus. Zoti Memam, mbetemi prap tek telefonatat, meqense e përmendëm pak më herët, sipas informacioneve të fundit duket se ka patur një telefonat mes Trump dhe Zelenskit, ku i pranishëm në thirrje telefonike bashkë me Trump ka qenë edhe Elon Musk, që duket se po favorizohet shumë. Si e shihni pozicionin e tij, ndërkohë disa media kanë artikuluar që mund të ketë edhe një rol të rëndësishëm në shtëpinë e bardh. Sa gjasa ka, si e shihni pozicionimin e Elon Musk? A ka ardhur koha që Trump t'ja kthej të gjithë favorin pas ndihmës së madhe që i ka dhënë, sidomos në mandatin e parë, për të fituar më saktë? Për të fituar mandatin e dytë, se mandatin e parë nuk kanë qenë miq, në fakt ka qenë pothuajse duket që rrjetet sociale ndihmuan më së shumti, ishte propaganda që e bëri Trumpin president në mandatin e parë, por edhe për mandatin e dytë. Po sa gjasa ka që të pozicionohet mirë, të ketë një pozicion, të ketë një rol në shpinë e bardhë? Atëherë, se çfarë solli Trumpin në zyrë, unë do të thoja që shkoi për te propagandës, mund do të kemi diskutim tjetër ndoshta një ditë tjetër, po mendoj që ka shumë. Na shtuat shumë kurioziteti. Vërtet, po. Përmbajtësore, jo, po janë çështje përmbajtësore, ka shumë argument. Një prej problemeve që unë kam pasur në vazhdimsi me retorikën mediatike në Shtetet Bashkuara, që pastaj është shpërndar në gjithë botën, është një çështje për një keq temi, do të thoj unë, interpretim të këtij argumentit të keq informimit dhe disinformimit. Kemi një fryrje, kemi një inflacion të ndikimit të këtyre gjërave. Unë vetë kam studiuar pak të çështjen e ndikimit temi të mediave sociale të tjera dhe unë nuk mendoj që kemi të bëjmë me keq informim, disinformim. Kemi të bëjmë thjesht me informim. Dhe pastaj njerëzit kanë vendosur në bazë të këtyre informacioneve. Megjithatë, kjo është ndoshta për një pyetje tjetër për një diskutim të dytë, por në lidhje me rolin e zotit Musk, unë nuk mendoj që ai do të ketë një rol zyrtar pranë zotit Trump.
për shkak edhe të angazhimit të tij themi në fushën bizneset të kompanive të tij, sepse ligji amerikan nuk kupton pastaj edhe zhveshjen nga shumë prej këtyre intereseve ekonomike, financiare dhe biznese që zoti Musk ka. Kështu që ajo që është për të parë se çfarë zoti rroli jo zyrtar ai do të luajë, me asa sa më kanë bënë re, e shoh që është shumë pranë zotit Trump në këto momente, e shoh që është një përthuesi një filter për shumë prej këtyre individëve të cilët po i afrohen zotit Trump. Zotit Trump me sa duket, nëse në termin ti të parë nga këtë vjeshtin e 2020 ju i besoj më shumë ushtarakve, dhe që rrëtuar më shumë me general edhe për qarti, me sa duke në termin e dytë, 2024-2028, është më shumë i rrëtuar me këto që janë tech bros, pra që janë titan, do toja unë, të industrisë dhe së mos të teknologjisë së lartë, të cilët e kanë favorizuar zotin Trump, dhe është rrëtuar nga ta, madje do toja këtu edhe këshilla për zëvendës presidentin në këtë rast JD Vance, erdhi nga zoti Musk dhe nga Peter Thiel dhe nga të tjerë, që janë persona që janë marrë me fushën e teknologjisë së lartë këtu. Kështu që kemi një zhvendosje do toja unë të besnikërisë zoti Trump nga generalet dhe ushtarakët e të kaluarën në ata që janë më shumë teknologjinë e lartë për momentin. Nuk e di sa zgjas. Në fakt me shokët e mi kanë vënë një bazë që kjo aventurë dashurie në thonjza midis zotit Trump dhe zotit Musk nuk zgjat më shumë se 6 muaj dhe një vit. Ja, do të presim edhe do të shohim. Do të shohim se çfarë do të ndodh me aleancën e tyre tashmë që ka të rrequr edhe jashtëzakonisht shumë vëmendje në rang global. Por për ta zhvendosur pak vëmendjen zotit Mema tek konflikti në lindjen e mesme ku edhe aty pritet të ketë një zgjidhje. Një zgjidhje nuk e di se sa do të shkojë në neutralitet, por të paktën pretendohet dhe thuhet që ndoshta Amerika do të mund të favorizojë aleatin e saj strategjik Izraelin, nuk e di, për t'i dhënë zemër që të vijojë sulmet në Gaza, në Libi, apo ndoshta edhe për të goditur Iranin, apo do të mund të shpresojmë edhe këtu për një zgjidhje. Atëherë unë mendoj që në lidhje me linjën e mesme edhe midis administratorëve Trump dhe zotit Biden ke pasur shumë vazhdimsi se sa jo. Do dallojmë retorikën nga veprimet. Sigurisht që retorika e administratës Biden është pak ndryshe, her pas here të heqë dhe pak vëmendjen, do thoja unë, ndoshta ka bërë publikisht, ndonse me vonesë edhe veprimeve të Izraelit, sidomos themi vdekjeve të civilëve për shkak të sulmeve të Izraelit në Gaza dhe në Liban. Zoti Trump ka një qasje tjetër në aspektin retorik, por në aspektin e politikës mendoj që të kemi vazhdimsi. Çfarë thotë kjo? Do thotë që retorika e Trump është kjo. Netanyahu bën atë që ka për të bërë, ke një muaj ose dy muaj kohë ose tre muaj kohë maksimumi. Nga ne do të kesh mbështetje të plot, nuk do të kancmojmë, por ama mbylle. Unë dua që ky konflikt të jetë mbyllur. Dhe mendoj që zoti Trump do të preferonte që ky konflikt, pra ky zjarr që është tashmë lidhje me mesëm të jetë i përfunduar deri në janar të vitit 2025, kur zoti Trump të ketë ardhur në detyrë. Është tashmë në duart e Izraelit sigurisht për të mbyllur këtë konflikt, sepse Hamas përfundimisht është i dotoj unë për më shumë se jo është i përfunduar. Hezbollah sigurisht i ka eliminuar kupolën temi udhëse të kësaj force ushtarake. Frika që kam unë dhe dotoj unë që një parësye pse Izraeli vazhdon të sulmoj të përshkallëzoj këtë konflikt, është se përfundimisht Izraeli dëshiron të ketë dorën lirë në drejtim të Iranit. Është Irani objektivi kryesor për politikën ushtarake dhe të sigurisë të Izraelit, sepse edhe kërcënimi jetik në Izraelit vjen nga Irani, nuk vjen as nga Hamas dhe as nga Hezbollah, vjen nga raketat të mundshme nukleare nga ana e Iranit. Kështu që unë mendoj që Izraeli dëshiron që të sjellë mbrapsht pak programin nuklear të Iranit, ndoshta në 2 muajt e ardhshëm të bëjë diçka në aspektin jo të drejtë për drejtë, por nëmjet grupeve sekrete dhe forcave para ushtarake, por mendoj që zotë Trump do ketë më pak tolerancë për vazhdimësi e këti konflikti nga që ka në fakt edhe vetë administrata e zotë Biden. Do t'japë dorë të lirë, por për një afat të shkurtër të kohë. Zotë Mema, faleminderit shumë që ishit me ne dhe për gjithë këta analizë të holë dhe detajuar. Do të thoja brillant në analizën tuaj, në gjitha komente që sot. Faleminderit, përshëndesim nga Tirana. Faleminderit, përshëndetje. Përshëndetje për profesor Memën, ndërsa në këtë moment ne do të shkojmë shkurt. Do të shkojmë në reklama, që ndroni me ne, rikthehemi pas pak.